jo këtë mbrojtjen i farorme, që aja pushtetin njerëzve të ti, teksa janë në kryerit të detyras për, detyrat caktuara. Jo, ne mendoj kjo, si me thonë, kjo diskursi politik gjuma që përdor lëvizja vetë vendosë, shimi me nënë shkurt është vazhdimësi e gjithë angazhimi tu. Në çdo rre kemi përdor to dhe nuk e shoh ndonjë kërcënim ose diçka tillë, pavarësisht se mundona me qenë objektiv në krejt këtë. Në këtë kontest deshta me thonë blerimit të diçka. Kur ne si qytetar, jam listojmë politikant që kanë shite, kanë privatizu, edhe për kalkulime të ulta politike dhe sëtë, mas 24 vjetë i kemi po të njëtët figura politike që na tregojnë se qysh Kosova o bo ketë që 24 vjetë, edhe i mbrojmë sheshas duke i po të kshijet edhe domët e tyre, pse për blerimi që kanë me denu ose prokurorie ose gjykata ka me kry punën e vetë, ka dolin ta prokurore këta gjyqtarë, dolin për sheshënije, qysh të jam njësën Mimoza Kosarin që ka shite ka privatizu, e plët që i kine institucione, mbrëmat zërtojnë e Ministrisë Mjedisit që ishte që 20 vjetë në pushtet. Në këtë qeverisje, bëhën të shusë dhe tyre nga për Ministri Libor Naleo. Kur ti në fush dhe primin tanë, si Minister, për si qytetar, nuk e të rëgën, obligimin tanë, dhe tyren tonë me ndenu, me ndeshku, qoftë me gjumë, qoftë me diskurs, qoftë me një protest, pe cilës prokurori për prejse me gjykatë me denu. Kur kryeministri Kurti me amnistën njerës që kanë shite, kanë privatizu, pe cilës drejtësi kërkën, cili prokuror të adenën dikan, kur njëri pushtetëshëm e amnistën një hajnë. Pra, unë për esho që për një metë, ajtë erën është shumë i kontaminu. Na prejsëm prej 500 prokurorve, se disa kësa janë për thamë kështu një numër simbolik, nështë janë 200, e prej 500 gjyqtarve me nabot drejtësina, ka dalin ata prokurorve, ata gjyqtarë. Kur kështë qëshnija jo në amnistën hajnin të unisë për i lagje, e amnistën deputetin të unisë për i lagje, e amnistën ministrin të unisë për i lagje, e kënina kërkujnë drejtësi, ka komora e drejtësi. Asë një minister të kësoj qeverije, që në thamë shumë e dhimbje, përshka këtë angazhimit tamë, përshka kontributit, përshka që e du levizën vetëvendosje, përshka që levizën vetëvendosje, sincerisht, ka në gjirë në soj njerës më të ndershëm të asoj shëshnije, po fatë këtësisht nuk janë servile dhe kanë metat jenë në hije. Asë një minister nuk ka rritë në fushve primin e vetë me bon vetink. Pra, i kena në se cilin administrat i kena ish njerëzit e ish pushteteve që mënyrë nepotiste kanë shku në ato pozita, kanë vje dhe kanë kesh përdorë. Të një të nxohë kinë në diplomaci. Në diplomaci, krejtë diplomat që janë zhjithë në kone Bexhet Pacollit, Enver Hoxhës edhe Tashim Thaçit, sot mena t'i bëjë i ki me familje të amnistune prej kësaj qeverie. Pe kuna po presimi ne? Pra kjo është, sinqerisht, kjo është dhimbje me dëgju njerës intelektual, me dëgju njerës që jetojnë atë vend, të bo thirje, të gju këtë barën të prokurorit të gjyqtare, në onën tjetër ne e amnistojnë, po që ta hajna. Pra, po, zotë Kashi? Po, zotë Kashi? Pa, shoqënia jonë. Zotë Krasniqi, me qëtë respektin, kjo është aktivisti vjetër. Kjo në vetë të kryta një dëgjoj, bërim përshkak të... Po, të pamundësisë që e kam. Po. Unë e mendoj që përderisa shoqënia jonë nuk i gjykon politikantë, ne u rritëm si gjenerat të i shoh ata e të kritiku ata që vjedhën 3%, disa shumicë të i mbroj. Si gjenerat i shohitëm ata e kritiku ata që vjedhën vendin 3, po ti të nxonë. Dhe me thonë, logaritë si gjenerat me shfarë të rëmë ma jemi të u rritë. Vesh të u shoh e të kritiku pa nevoj edhe të gju gur pa nevoj, a detyra tona elementare si qytetarë nuk i kryjnë asë njoni për neve, besë asun si Dardan, asë blerimi, asë tina em si gazetar, asë një aty, se se cili heshtimi, gjdo dit dhe i padrejcive, qofë në pun, qofë në rrug, qofë në shkollë, qofë gjithkon. E menoj që kështë domi maj madhë, qytetarët nuk janë gjendje me e pranu pasërtit, me pranu vetin, gojnë pasporit e vetja vetë. E ne, qyre me ne regullu Kosovën 400 prokurorë e 400 gjyqtarë. Po. E pa mundur. Po, zotë Kashi?
po i